Në faktu, Paisi e Ushtarake janë shenja të një rigrupimi për eskalim në veri, edhe Ministri i Punve të jashme të Macedonisë Veriu të Bujar Osmani ka thënë se bazuar në informacionet që posedon, ka le vizje mund të shkojnë në drejtim të një eskalimi të mund shumë. Si pasi, kjo është të vërtit dhe Macedonia e Veriut si vend të fëqin se bashku me NATO, po indjekin me vëmendje këto shvillime. Osmani shtoj se në gjarja 24 shtatorit në Bajnës kështë e përqëllim ndosin e kufive të rin. Veç kësaj, Krye Diplomati Maqedonin Sëveriut për RTV 21, tha se si më i leverdeshëm është integrimi i komunitetit sërbë në institucionit Kosovës se sa organizimi në geto etnike.